është një nga ditët më të shënuara të qeverisjes sime. Sapo kemi dakordsuar projekt ligjin për reformën e re të pagave dhe kemi sankcionuar Eziza Bitbart se në arkun e një viti paga mesatare në Republikën e Shqipërisë do të shkojë nga 563 euro që është sot në 900 euro. Ky është rezultat i të gjitha përpjekjeve, reformave, punëve të bëra për të ardhur në ditën që ta krijojmë këtë mundësi për shtëpinë tonë përbashkët dhe të mund të rishpërndajmë të ardhurat aty ku edhe me shumë të drejtë familjet e zakonshme shqiptare presin më shumë se sa në çdo gjë tjetër në arkën e buxheteve të tyre.